Përveç krimeve të organizuara, ajo që duket në fakt shqetësuese, flasim ditët e fundit, por dhe kohët e fundit kanë qenë dhe krimet në familje, rikujtojmë ngjarjen e djeshme, pra ku as 24 orë, një ngjarje rënd, ku vëllai vret vëllan dhe ku natën ashtu si kundër dhe ngjarje të tjera brenda familjes, çfarë po ndodh, ndoshta duhen ndërmarr masat e tjera nga ana e policisë për të tilla ngjarje. A është ky alarmi që jepet vracet, për shoqërinë tonë? Vracet në familje kanë qenë ngjarjet më të rënda, jo vetëm për shkak të tronditjes së opinionit publik, por edhe për shkak edhe të profesionit tonë, se nuk jemi mjaft të ndjeshëm, sidomos pas më që jemi bërë dhe prindër, jemi mjaft të ndjeshëm për sa i përket mënyrës së raportimit. Unë jo dije par dije e lash punën në orën 12:30 të natës, duke raportuar për ngjarjen e vracjes në qytetin e Lezës, ku ish edhe në tri vravi kunatin edhe babajin e gruas, dhe e las sërish dije punën në orën 4 të pasdites, me dy të vrarë të tjerë brenda rrethit familjar. Dhe kur nuk ishin mbushur ende 24 orë, u shënuan 4 viktima në këtë tipologji shoqërore dhe familjare që ne jetojmë. Sigurisht që ka pasur raste kur edhe policia i ka parandaluar të krime, po ka pasur edhe mjaft raste të tjera që në syt edhe të efektive të policisë, siç ishte rasti i Hamzës, që kishte shkuar dhe kishte në banesë për të paralajmëruar të dy palet e përfshira në konflikt, qof kunatin edhe kunatën, dhe nga ana tjetër ka dalë personi që policia kishte shkuar për ta verifikuar dhe e ka ekzekutuar gruan në sy dhe në pranit të efektive të policisë të Kamzës. Dhe dua të them që është një krim që pavarësisht policia në mënyrë të vazhdueshme kryen kontrole, jep urdhrat e ndalimit duke urdhrat e mbrojtjes duke i çuar kërkesat në gjykatën e Tiranës apo qoftë në gjykatat e tjera të rrethave ku bëhet ankesa, sërish është e pamundur për ta parandaluar një situatë të tillë kriminale brenda familjes, sepse ti nuk mund të shkosh dhe zihet burri me gruan e ti lesh një policë te dera apo te dhomë gjumit. Se s'mund, nuk është e pamundur të bëhet një gjë e tillë. Kjo ulja e kësaj situate bëhet vetëm nëpërmjet edhe instrumentave të tjerë, duke filluar që nga shkollimi, duke filluar që nga mënyra se si duhet të zgjidhet konflikti brenda familjes, duke filluar që nga shoqatat e tjera për mbrojtjen e grave, por edhe viktimave të tjera të dhunuara brenda rrethit familjar, dhe nga ana tjetër duhet duke filluar edhe në mënyrën e të menduarit të përpjestimit të pasurisë, sepse këtu nuk është problemi që u divorcuan burë e grua. Këtu divorcohen në mënyrë mjaft paqësore njerëzit, shkojnë edhe në gjykatë dhe trungun familjar dhe trungun juridik të ndarjes certifikatës e bëjnë në mënyrë vullnetare dhe shumë paqësisht edhe në gjykatë. Por problemi fillon në momentin kur ndarje pasurish. Përpjestimi pasurisë, një, që është shkaku kryesor i sherrit, siç ishte rasti i djeshëm, dhe dy është ndarja e kujdestarisë së fëmijëve. Që në këto të dyja elementet fillon konflikti deri të zgjat deri në një moment kur dhe prodhon tilla ngjarje kaq të rënda. Përse u vran diata? Unë vran pikërisht për përpjestimin e pasurisë, cilët trashëgoheshin nga babai i tyre, ku njëri vllai kishte marrë pikërisht dyqanin dhe nuk jepte pjesën takuse tek vllai tjetër, dhe edhe pse ishin përfshirë në gjyqje sërish, nuk kishin arritur që të gjenin zgjidhje, dhe nga ana tjetër, pse u vran ata në Lezhë, ata nuk ishin vrarë pse ishin divorcuar, sepse divorcin e kishin bërë në 2006 vite më përpara, por ishin konfliktet kishin vazhduar për shkak të kujdestarisë së fëmijëve. Tashi, këtu kemi njerëz që martohen, gëzohen, lumturohen, lumturohen akoma dhe më shumë me lindjen e fëmijëve dhe në fund fillojnë grindjet duke u konfliktuar në mënyrë aq të shregull dhe aq barbare për ndarjen e kujdestarisë së fëmijëve duke prodhuar të tilla krime, sepse njëri prind nuk le fëmijët të shkojnë të takojnë prindrin tjetër dhe padyshim që kushdo që mund të jetë mund të akumulojë një mllëf edhe një skenar kaq shumë të rënd që prodhon viktima, dhe nga ana tjetër është një prind tjetër që kërkon takimin, por që nuk lejohet në mënyrë të rep nga ana e tjetër. Dhe në këto kushte, të tilla ngjarje do të kemi dhe do të kemi në mënyrë të vazhdueshme. Unë mbaj mend ka qenë koha kur ministri i drejtësisë ka qenë Eduard Alimi dhe në atë periudhë ka pasur një
numër shumë të lartë krimesh në familje. Vllai vre vllain, motra vre të vllain, kunati, vjeri, të kësaj natyre. Dhe u diskutua në mënyrë shumë të prerë që të bëheshe një rritje marshit të dënimit, duke futur, që është akoma në fuqia dispozit, duke futur burgimin e përjeqen në të tila raste të kryere së krimeve në familje. Sepse kjo mas ka që lartë, dënimi, do të ullë të numrin, sepse do të ishe i vetëdishëm që nëse do të avrasësh gruan, shkon burgim përjeqëm në mënyrë automatike. Dhe ja kaluan këtë kategori veprash penale, ja kaluan prokurorive të, ja hoqin prokurorive të rethe, dhe ja kaluan prokurorisë të krimeve të rënda. Duke e mbi ngarkuar të prokurori, që ishte prokurorie krimeve të rënda në Shqipëri, apo që dhe SPAK-u sot, është të njëtin stat me prokurorinë antimafia në Itali, po ta marrësh nga ana juridike. Dhe nuk do kushte, me shpresën se do të ulni numrin dhe numrin e vrasje, dhe me shpresën se shqiptarët do të vetëdishin, sepse do merrin informacion që çdo krim të kryer në familje që ishte vrasja, do të dënohesh me burgim të përjetshëm, detyrimisht do të hulte edhe numrin e këtyre ngjarjeve. Por jo, ndodhje kundërta, në vend që të huleshe, më tepër u rrit numri këtyre krimeve dhe vazhdon të rritet dhe vazhdon të shohim të tilla ngjarje kaq të rënda ditë për ditë. Qartë Elton, falenderoj që ishin në studio për të analizuar këtë bisedë së bashku. Faleminderit dhe ju.